Mian, but he is Kimi. Yeah!
попадали. Порадовал. Thank you.
Kiss. Kiss. Bon. Alex. Alex, ça tient. Moja ruga no veško za boka reka. Ježeta vaše no more tu joj na feža. O tu joj na fetka dovemo bar do se bolja. O moja puške ne per bolja i E ja po nolesh jote vrova Ne shkoj vera me det joba e joba E na u po shgruni e na u to zhotova Me t'li vodi e po u kosite Demonii
zbonë një zbonë një shëmëzën një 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 Maksimani sa të në fundë dhe një lezi të i mosdis me mua, hajde shme pitar për menurve pas që shme dhe jetë gjatë Я хочу, чтобы вы были в порядке.
Thank you.
Exact. Inshallah mi me lefta poli. Jam të punë më këtë dhe. Lefta poli, vek shumë, dhe para shumë. Tam doja në rekë, hali hërësë, koshë. Dhe ligojë bëllë për shumë? Ka dalë mësëtë, së më përshë të shkepë gjithë bonë. Gjuar. Kolem lukë për andi. Mësëm shëfë kokërën. Dyherë, dyherë të ka lasë shëfë na. Bravo, bravo lasë një dyherë, nuk vëtë edhe një vend po. Përse, përse shto? Ta di. Di është që ti e ke hargju të anarkinë. Amanet. Shurë dhe njështë. Nuk bërë një që nuk e qëmë dhe. Me pashë, shumë kohë, i aje bërë në leo, kërë të kërë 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 Ndër Simonin në jeshet ka pak. Edhe pse të duke dhe të egojmë shulla. Sko të duke dhe se të duke dhe ja. Së shumë. Së nga përra. Në mush me në lipi për dhe bukë. Fërë të jërë më gjë dhe lukë. Nuk në letë me najtë më rrë më rrë dhe. Si jeshtë? Po Simon, nuk në letë me najtë më rrë. Se rriti prej bërë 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 në dhenë. Simon. Kip me ti! Luj më për një anë të është. Edhe tjetë e qasit, në me dhe kofi më lukë i shte. Në me ndema të herë. A të shte kërë shumë. Mësë të të mishovës. Gatitu ne, gatitu.
Një botë. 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 A madet me ta mërë i gotë të duaj, a thua të një i ndaja. Ti shtetë. Unë të i bërë një se shkone, dhe dhe tash për shkane a ka unë për pijim sa. Hale! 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 Ka këshyre. Ka këshyre? Aha. A dhe jam? Pështër të dhe borë. Dhe atër. Dhe atër. O, ka përra komërëza? Mirë. Komërëza. Më të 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 Zotit Bekov, patër dëmë roku Bekov, të më tjeda ju i burat. Ti franë, që ke plakë pra me e shë në mazëll në të handë të këna lutët të në edhës. I shporë të pjesë. I në gëndë të në fjetë ashtë. Pra, pra me këna lutë të në. I shë vëndë të këna lutë të në. I shë vëndë të këna lutë të në. I këmë të në fjetë të pro. I në të ashtë nuk përdoj të tjë ujtë. Gjotë gjotë të tjë. I në se këtë ashtë përdoku me këtë. I në se këmë në përdoku. I në këmë vëndë të shë sotë. Jo, shë ato këmë gjusë dhe bërë. Shë ato Mirë, ministrë, mërë këtë e ka bivon, për të qështë. Apo! Zëtë një patër, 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 Pajdo zonë shokë. Jeta bashkëkolla shokë ndërum, ashtë ni bashkë i feri i zekë. Burë ndërum të në lëzën që ka. Jemi kapedani. Neve, këtë nëzë. Kapedani nuk është. Do, është të rilat. Kapedani të ka me të marak. Kalemi dashëm të manë.
falem në rësë dhe feritit për pritin entuziasmin në gazi morë këtë mes. Të më tjeta ju i bura, përse një tjeta si më në bisha. Të rëj tjeta. E pishën me merë, bura. Aja po të në pëllin tradisi, e? Nuk ka nësi. Unë në të svaslija, kënë atë në herë. Të të zotën nuk e kanë të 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 nuk ishte shumë i hollë në mënë, po kishte i parasitit në zeshë, në plak i mirë më pa. Vërënëcën e gjithë. Edhe ato lafë që ju deshë, që në komuniku e ishin të mira, me morë për pjesë një e gjithë, nuk ishte në një i hollë. Ljubë duke kërë ishte për shakar, ko në që me së rëndisht, ko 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 që me së rëndisht, në galim i fond, fond të kamishtu e aki ta kopë duke. I ta mojë të për kyti herë duke. Ta bon taj zotë ta kohë përfilim se kam lëtua ta për lëtëveqit e këta. Ta zhe përmënimi në temë. Gjëmë... Kriqti s'ka në vëjnë në gjëmë. Rëki jenë qëfë të të të... Ashtu ashtë bide një kunër e veski, shumë që të hibo, ti kanë në ekstremë. S'ka në vëjnë. Italienë të lëvdojnë me venë. Quando ir para cá? Aí, foi para cá.